pessoa nem ia ter nascido por bona. Vidio, vidio. Vidio, vidio. Ku jeni vajza dhe djem? Oh, mashallah, kuft. Mirë. Qysh jeni ajni mirë, qa po boni? Qysh e bëm edhe premtimi, një tham që me 1000 lojka. Spak li vetë nofken. Mirë, mos li vetë. Me 1000 lojka keme si të videon e viskes, a mas asë një zonë. Që nuk kom krejtë se ta shti ku të di. Videon e dytë viskes, du më thonë me 1000 lojka, ju i kini bon 1020 diska lojka, du më thonë veç për 2 ditë. Kjo është shumë perfekt, plus subscribe e kam bëni. Edhe ke majtë premtimin me vazhdu me videon tjetër. Ta shti, qëre që mës shkunja ty komente pa lidhja anena knena, se na veç përbojmë hajgore, përmor përbojmë, me dhone për qës vetën edhe sanë co ke punë, mës shkunja ty ja unë e të vi pe i kojnë, ta bëja shto, ta bëja shto. Po është pjetin e në onësa e normal, ta thmijën, pyja mja Allahit, motherfucker. Nejse, pa humë burku, edhe mës qa u ceki se këtu jem të arena sportive, apo? Arena sportive gjindet në peje, në e. Mës bani Brezovic pa ka ko mundësi? Shunje. Faleminderit. Edhe tashti krejt që ka në duhet është veç mi o kazu juve 3 që e ndoll 3 3 reperat ma të shartit 1, 2, 3 Viska! Qëre! Qëpa shikimi ko ky? Danger motherfucker. Qëre njëri që s'full. Qëre, qëre, qëre në viske. Kush je ti? Jam Elvis Miqi. Elvisi, Viska. Ti? Dren Qeku. Dreni Qeku, ti? Erjoni. Këta jënë tre repera tonë tashëm. Kalzeja fletat lëshkan? Kalzeja letrat e disat e motherfucker krejtë si kulisat, që shë bosë si mi vesht i plisat. Qere. Këta jënë disat. Pak është kuptime, na jem të bo vesh video humoristike, kështu që krejtë që i kom komishti në video. Kështë vetë kënua? Kuqi Versace, kam që kuqi taci, zamë zamë të koli. Ke vend të pakim shuar, besa nuk kemi borë rolë, rolë kompjetor. Aja pakim të kërma, që ma shumë, shko... Që ma shumë, shumë, s'ka shumë, zje. Në së shë, kje, dhe të vëllim në stila, ta shumë, po të shumë e mira. Ska lidhje veç vazhdoj se që shtu po du me knu. Se na bina se një trolla, s'ke na t'bena me prolla, halër në përru, të mjek doja holla, kur njëm sirena, digëm krejtë me holla. Kupi në top, gjoku në zi, reni për bol të në boka një vi, gjojt në veti për shdo me ljudi, pedim hidi ka më ka nuk e di. Kalzo kushe ka shkru që dis? Vete unë shkruvëm. Kalzo ja u letren, kalzo ja u letren. Që t'ja u letë që vetë pasha shpijetën e nonë që e kom të shpija vetë e ka shkru. Qëja letën? Qëja letën që e ka shkru vetë? Motherfucker. Tani po më falë një palidhje. Kë është dis? Wuuu! Kërë! Wuuu! Dush të ajde hi me mufe. A, që kjo ka disi kundër Elvisi, që? Tash Elvisi ka muqu, ka me bo disa e plisa, hajde. Qa? Jau, jau, motherfucker qa po bëni, mës vazhdo mo, e kje dhi që tash, hati ton. Duhet mi pa uzë shkurt pak për këta tipat. Vesh një sekundë tonë, faliminderit. A dinot si disa? A di faldisi. Ta shalqojnë e këti mikrofonin dhe orhim. Po presim pak se e kjem njonin të e lezu disin se pëmdo këti pas ka unë një fleta, një diska nuk di, desat nga këfilet. Vesh këtë diska me kola, veç. E o të shkurt, të shkurt, të shkurt.
Kujdes. Kujdes kam me kon, kujdes ha, kujdes. 3. Ti burrin me se na vi me Mercedes, me ti mangu mu kur mu sum hup, kur a puna vratu e në unë i kom dosta dhe li u me jojna si tosta. Wuuu! A ti gjojnë të qetë shumë bobe, la të lape që pithujen lape drove. Mu kur mu s'na vrit se na vi në ditë e vrit e dvina me Mercedes si ty s'fina në test. A e në tripa e e në pika, a vi me shup. Që t'jojnë ato këtë djerë në muri edhe... Shuj se e ka djek, që vish një, vish që... E, ani një gurë. Ta futja, janë, më s'fajt mo. Më s'fajt mo e, shuj! Po na pisa, ti ke shok pisa, unë një ferri të shtirë të të njeri. U ka vjen kere e rujë së për djerë, edhe jëmë ta, edhe treni. Na vina me kapusha, të vinë me të dusha. Kom shok edhe në së qështë të punë. E, që kjo ti se ka djek, pasha zotën. Jau, jau, këthim edhe njerë të dardi këtu. Kom harru krejt me bollë për mbyllin se fortim kon të angazhu mas aty një disave që i kam bo ata djep. Ama mos kësh këpto një nëjsen, ata e në tri nej, së dhe një miri, së ku gjëvesh. Këto sen e kem bo vesh për qef, dikush ka qef edhe me dal një tube, diçkat pa drejt nuk u bëj hish. Ku pisho dokumente aty që po shkrujnë, këto i kësha thonë gjumë, këto i kësha thonë ashtu, këto i kësha thonë kështu, unë ati djali ose ati njej, kësha mujt me thonë, shko, nëse ki bunor, kap gjujnë, bunor, lo, jem, e mos bëk si fjallëve kësi pytje për palidhje, dikush më thotë, jo, shfarë të mirë janë ej. Së pjo kuptoj, lo, shfarë njerëzve, këtu fjallë, krejtë jenë fjallë të normali, gjithë kush e ka qef atë vetën, me bo dikush ka qef më bore, për, kjo djalli të nditen, qka dijene, e mërë letrën shkun, letra, qështu ja ka njësë dhe minemi. Po nejse, se po fulli pak në ashta palidhje ju doket, mos arrën me bo like, me bo share, subscribe, edhe më po me nëjë video tjetër, so dhe e atëherë, peace out.